Si mendoni që kryeministri Edi Rama e ka pritur lajmin e lirimit tuaj, pra i shkoj që deri sot mendoi që ju do ta drejtoni fushatën zgjedhore nga arresti në shtëpi. Ai tmerrohej nga dritarja. Imagjinoje vetë tani në fushë. Zdel dot ai. Të vi nesër në debat. Të vi. Po ja mbajti. Të vi në debat televiziv, po ja mbajti. Ai tmerrohej nga dritarja, ai pse e mori atë masë? Që të më heshte. Dhe pastaj mante fjalime kushtur dritares. Të vi, të dalim në debat. Që ti të regoj shqiptarës se që përfaqëson ai. Që janë zjerë të gjitha një nga një. Që janë umroj. Të gjitha krimet dhe lidhjet me krimin që ka. Të gjitha vjedhjet e mëdha që ka bërë. Të gjithë dhunimin e institucioneve që bërë. E morë të veshë lajmë në fundit apo jo? Bazhanaku i ti mori në mbikëqyrje serveja të Spakut. Edhe kaloj pa u bërë lajmë kjo. Bazhanaku i Edi Rams, kunati Linda Rams, morë në mbikëqyrje serveja që mbajnë dosjen e Spakut, ku ka me qindra kilometra biseda delinkuente të diramës në bandat kriminale, po dhe vetë Linda është registruar. Edhe vetë zonja është registruar me për tendra të kësaj akshit. Pra, e kuptoni që dhëndë apo jo? I tretja në rralë, fanë, i treti, Skansi, Dilipari, pasi e kishte anullua se këtu i anullon të tendrat këtë dumani, ka këshu që përdi... Në kundërshtim me ligje e kishte anullua dy herë dhe të tretën, ja dha fangu. E ku thoni? Zoti Perisha, si përë... Që të qoj qdo loj përmbajtje,